Sa herë përmendim fjalën universitet, na shfaqet menjëherë përpara syve një pamje e gjallë. Auditor me studentë emocionuar, profesor që përçojnë dije me pasion, zëra që përplasen në korridore dhe një ritëm i gjallë që duket sikur nuk ndalet asnjëherë. Por në sfond, larg dritave të skenës, ekziston një tjetër botë, një botë që nuk kërkon vëmendje, por pa të cilën asgjë nuk do të funksiononte siç duhet. Është bota e administratës universitare, një strukturë e fortë dhe e palodhur që i jep jetë çdo procesi, çdo lëvizjeje, çdo ëndre akademike. Brenda këtyre zyrave të heshtura, ku mungon zhurma e studentëve, por e fortë zemra e funksionimit të universitetit, ndodhin mrekullitë e përditshme që shpesh i marrim të mirëqëna. Këtu çdo flet e firmosur, çdo email i kthyer, çdo dosje përgatitur është një hap drejt një diplomimi, një marrëveshjeje, një suksesi. Po, është këtu ku përgatiten certifikatat që gëzojnë studentët dhe prindrit, protokollet e ceremonive që duar trokiten, marrëveshjet kombëtare dhe ndërkombëtare që zgjerojnë horizontet, programet akademike që krijojnë mundësi të reja, mobilitetet studentore dhe stafit, kërkesat për studime të mëtejshme, dosjet e akreditimeve, planifikimet financiare dhe gjitha i rrjet kompleks që përbën jetën akademike të një institucioni. Pa këtë organizim të saktë dhe të palodhur, asnjë diplom nuk do të njihej, asnjë program nuk do të miratohej, asnjë marrëveshje nuk do të nënshkruhej dhe asnjë ceremoni nuk do të kishte atë jeshi e solemnitet që shohim çdo vit. Administrata nuk është thjesht një zyrë, është një orkestër e madhe ku çdo sektor luan rolin e vet me përpikmëri, duke mbajtur ritmin e një institucioni të tërë. Një vend ku përgjegjësia nuk varet nga dritat e reflektorit, por nga ndjenja e përkatësisë dhe përkushtimit ndaj dijes. Në këtë organizëm të përkryer, specialistët e administratës janë heronjtë e eshtur, ata që shpesh qëndrojnë pas orarit, që zgjidhin situata të papritura, që ndihmojnë studentët në çdo hap, që ruajnë dokumentacionin, mbajnë ritmin, rregullin dhe dinjitetin e çdo procesi. Puna e tyre nuk matet me duar trokitje, por me qetësinë që një student ndjen kur merr një përgjigje të saktë, me sigurinë që një pedagog ka kur çdo gjë funksionon, me besimin që krijohet në marrëdhëniet me institucionet ndërkombëtare dhe me dijen që qarkullon në mënyrë të rregullt fal strukturës që ata mbajnë gjallë. Kjo është një botë ku durimi është virtyt, përpikmëria është detyrë dhe dashuria për punën është një zgjedhje e përditshme. Prandaj, kur të përmendim universitetin, nuk mjafton të flasim vetëm për auditorët, profesorët dhe studentët. Duhet të kujtojmë gjithmonë ata që punojnë në heshtje, ata që janë zemra e një institucioni, krahori i tij i padukshëm që re me përkushtim çdo ditë. Ky shkrim është për ta, për ata që nuk kërkuan vëmendje, por pa të cilët nuk do të kishim ritëm, siguri apo progres. Për administratën universitare, motorin e padukshëm që mban gjallë shpirtin akademik të vendit.